Atëherë, e kam një miktimin prej Lucerni, se unë jam qytetari i vjetër i Lucernit. Më të fol me shikuesit tash momentet. Unë jam qytetari i vjetër i Lucernit. E kam një miktimin që është zotni. E kam thënë gjithmonë edhe sa herë ftoj kam dëshirë me ftun këtë cilësinë e zotnisë. Është burr i mirë. Është burr që vetëm aparenca, paraqitja e tij tregon një burr fisnik, burr bujar, burr i dashur, burr familjar. Por çfarë më ka bërë përshtypje, përveç se der kanunin e Lek Dugaxhinit, e ka përkthyer nga gjuha shqipe në gjuhën gjermane për t'ua treguar edhe miqve tanë zviceran dhe miqve tanë gjerman apo austriak, për ta kuptuar se çfarë ka qenë kushtetuta e jon e kanunit Lek Dugaxhinit. Po çfarë më bën përshtypje brenda këtij viti, brenda vitit, mos gabohem, brenda vitit, i nderuari zoti Bardhes Berisha, shkrimtar, poet, me veprimtari të ndryshme, sekretari i shoqatës Nën Tereza në Lucern, 4 libra i ka botu në brenda vitit. 4 libra. Ja ku i kemi. 4 libra. I ka botu. Edhe tash kam dëshirë me ftu, edhe më na fol pak për veprat e tij. Pra 4 vepra që i ka botu brenda këtij viti, çfarë bëhet fjalë në këto vepra, çfarë ka shkruar, ku është frymzuar, si ka mujt me gjetë forcën që në një vit me realizu 4 vepra, edhe të flasim pak edhe për shoqatën Nën Tereza, të flasim pak për kanunin Lek Dugaxhini, e ftoj me duar tërkitje, unë big up von Andri, unë Mirë se erdhe në Foqip Show. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Mirë se erdhe i nderuar zoti Berisha. Mirë se gjeta. Kënaqësi që të kemi në studio. Sot kemi dëshirë të flasim pak kanuni, a ka marrë atë pritshmërinë tënde që e ke pas apo jo? Kanuni ka kalu. E ka kalu? Po, pritshmërinë. S'pari deshta një përmirësim të bëjmë aty te prezantimi, jam drejtues i bibliotekës dhe i kulturës në shoqatën Nën Tereza. Jo sekretar. Jo sekretar. Atëherë gabimi im, kërkoj ndjes për këtë gabim, por mirë që e korrigjum. Na trego pak për ecurinë e kanunit Lek Dugaxhinit në gjuhën gjermane. A ke pas komente prej zviceranëve? A kanë reaguar zviceranët? A kanë reaguar miqtë tanë? A kanë reaguar institucione ku diun, shoqata, gjitha këtë me radhë për këtë përkthim? Edhe çfarë ka qenë opinioni i tyre? Është kanuni, do të ka disa vite që e kemi përkthyer, është versioni i parë i kodifikuar dhe versioni më i miri që ekziston me drejtën autoriale prej franciskanëve të Shkodrës. Pritshmëritë janë te kalu, siç e thash edhe më herët, mirë po ajo që ka befasu më së shumti është interesimi i rinisë të cilët diplomojnë këtu në për shkollat mesme, gjimnaze dhe shqiptar dhe studentët të cilët i kanë drejtimet filologjike dhe historike kanë interesim shumë të madh dhe marrin si temë diplome kanunin e Lek Dugaxhinit. Unë jam, mund të them, prej vitesh ai që jam i preferumi që t'jem një lloj mentori apo që t'i këshilloj dhe bashkarisht e përgatisim në të kuptimin temën e diplomës, diplomat dhe kështu që është një punë që ja ka vlejt që e kemi kry. Kurse sa i përket gjermanofolsve, ta quaj kështu në përgjithësi të 3 shteteve që flasin gjuhën gjermane, edhe aty është mirëprit, edhe shka është më e rëndësishme ama është dorëzuar në bibliotekën gjermanofolse që është qendra në Leipzig. Aty mund të gjinet dhe është edhe si monument, edhe si libër dhe si vepër e jona e dorëzuar në gjuhën gjermane, versioni i Der Kanun quhet, kanuni i Lek Dugaxhinit. Kjo kështu që ky ligj i joni faktikisht edhe mbetet si perle e jona kombëtare dhe mburrën me atë që ne jemi ndër popujt e parë që kemi pas ligj.
Qysh kanë reagu lexuesit gjermanofolës? A kanë kuptu kanunin si dokument historik në kontekstin, a e kuptojnë? Po, në përgjithësi po, sidomos institucionet dhe universitetet në Fribourg, në Zürich, ETH, në Bern, gjithashtu edhe në Gjermani, kanunin jo vetëm që e kuptojnë, po faktikisht duhet lidhen me atë që duhet, ndoshta do të ishte që ta thoja në fillim. Kanuni është përkthime në 1933 në gjuhën gjermane, prej Amelia Anne Marie Ferien von Goden. Ka qenë një baroneshe Münchenit, e cila e ka përkthy në atë kohë, do thotë me 1933 falni, e ka botu Gjergj Fishta, franciskanët, atë Gjergj Fishta, kurse me 1937 Frau von Goden e ka përkthy pasi që ajo i kishin preferuar gati në të njëjtën histori si Edith Dyrham, i kishin preferuar alpet shqiptare që të shkon atje dhe të shërohet pasi që vunte nga një smundje, kështu ta them, frymarrjes, dhe në atë kohë ajo has në kanunin botum, do të thotë i kodifikum edhe i përmbledhur për jashtë Stefan Gjeqovit dhe botuar nga atë Gjergj Fishta dhe prej kurreshtjes edhe pasi që e mëson gjuhën shqipe e përkthen gjuhën gjermane. Mirë, po përkthimi i zonjës Goden është fjalë për fjalë, ose është në formë të romanit, prozës, dhe nuk është i kodifikum. Kështu që versioni i parë në gjuhën gjermane i kodifikum dhe me të drejtë autoriale nga franciskanët, është versioni ynë që kemi përkthy, që kemi bërë, këtu është një punë kolosale që kemi bërë dikun rreth 8 vite. Normalisht 8 vite, jo vetëm kanunin, por na u kanë ujit jashtë punës tonë, përditshme 8 vite që ta përkthejmë kanunin e Lek Dogagjinit në gjuhën gjermane. 8 vite? 8 vite. Martin Schellebaum, unë edhe këtu edhe djali im Bujar Berisha e ka bërë me dizajn, është edhe Elshani, Gzim Elshani, jem një grup që kem bërë një punë shumë të mirë. A është blerë edhe prej Zvicrave? Është blerë, a? Po, është ende në shitje. A ke një koment që specifik, që të kanë ngellë në kokë për ndëriniku, apo në një Zvicrani, apo Gjermani, apo ku diun, që ka dhënë një opinion tim për këtë kanun? Ka të ndryshme, ka edhe shumëta, mirë po ajo që ka mu me mas të shumë të më kalon në Bres është e botusit, Martin Schellebaum, i cili e thëtë aty parafërsisht nuk mund të citoj mirë për me e përmbledhë me fjalë, ju drejtohet evropianëve, ju që mendoni që kanuni është vetëm gjakmarrja, ju e keni rastin gjermanofolës që ta keni kanunin në dorë dhe ta kuptoni ligjin të cilin shqiptarët e kishin me shekuj më radhë. Pse beson vjen ai paragjykimi se vetëm ju kujtohet gjakmarrja, se është një kret libër me shumë. Unë e kom cek në disa raste edhe në TV SRF 1 edhe në radio gjithandej që i kom dhënë në gjuhën gjermane, po edhe në studiot shqip e kom cek disa herë. Kanuni i ka 13 libra, 12-13 me një ndër ato është dikun e 10 apo 11 është e gjakmarrja. Kanuni nuk është vetëm gjakmarrja. Kanuni është një libër ligjor, një libër sot dhe i kemi kushtetutat, ta quj kështu, kushtetute jona, po, e cili ka mbijetu me shekuj, dhe e vetmja ta quj kështu, që mund të merret, nuk është e dopt, nuk është pikë njoll e zezë ta quj kështu, po është njoll që kanuni mundohet që gjakmarrjen ta largon, ta hjek, detyrimisht që të largohet, ose me normal, me tholla, ose me besë, ose me fjalë. Na kemi për shembull mënyrën faktikisht njerëzore shqiptare, kanunore ta quj, veprën e profesor Anton Qetës në fillim vitit 90-ta.
ku fillon edhe hakmarrjen dhe gjakmarrjen të ashduk pe i trojeve tona, ka qenë edhe një ndër veprat e fundshekullit e kalum. Kështu që gjakmarrja është vetëm një libër, ashtu i qunë librat, ein Buch, ist dazu von 11-12 Büchern. Dhe gjakmarrja nuk është ashtu edhe që tentohet të interpretohet. Interpretohet në mënyra të ndryshme, mirë po realiteti është që kanuni parashe gjakmarrjen me zhduk dhe me hek. Kanuni parashe gjakmarrjen me zhduk me hek? Po. A ekziston gjakmarrja deri në 7 breza? Në kanun? Se sipas të dëgjuarave të mia në zonat tona palë, gjakmarrja ka ekzistuar në qoftë se dikush ka bërë një vepër apo ka vrarë dikë, kanuni sipas pleqve nuk e di, por pleq gjithmonë referohen kanunit. Hakmarrja ka qenë e drejtë më marrë deri të kushërit deri në 7 breza. Pra, në qoftë se larg qoftë bardheci, ndoshta hasmi nuk ka njek direkt bardhecin, po ka njek një kushërit bardheci që kanë mendu që është më i miri, më i pasuri, që kanë mendu që i bëjnë fisit më dam më shumëti. Pra dhe më thonë, a është në këtë kanun kjo pjesë apo jo? Brenda 24 orëve, kur ndodhë ngjarja, zakonisht ngjarjet kanë ndodhur në vende kështu ta quaj fillimi i gjakmarrjes. Ka ndodhur më së shumti që janë bazuar në kanunin ka qenë në vendet publike. Dhe do të thotë deri në prarim të diellit, nëse është arrit që të merret gjaku apo haki, po mendoj të kryet ajo vepër dhe të nxinet dorasi, gjaku ka përfunduar aty. Ka përfunduar aty. Pa sa ka qenë ajo? 20? Brenda ditës derisa praron dielli. Pra nëse hasmi e zën doresin brenda ditës, gjaku më përfundon aty. Po. Po nëse jo? Nëse jo, atëherë ka X interpretimesh. Më varet edhe prej zona, më varet edhe prej Amo kanuni çfarë thotë? Interpretimet mund të jenë me zona. Kanuni a e thotë ky kanun që deri në 7 breza për shembull ka drejt mu hakmar tash breza nuk e cek, mirë po kanë drejt që djalin e Hoxhës, djalin e Tezës, po mendoj të fisit, sidomos të fisit. Edhe nipi ka të drejtën kanunore që të lufton, kjo përdoret edhe në popull. Nipi lufton për dajin, për shembull. Ose koft larg me vra nipin vendaj, se kështu me radhë. Ato janë gjana që më së shumti interpretohen, mirë po, janë gjanat që për 7 breza nuk e di. Nuk e di? Jo, pra nuk është që është e lexuar këtu ose është. Jo, nuk e cek. Vetëm e cek që brenda fisit edhe brenda familjes i pari person që takohet. Unë nuk është që jam i sigurt, por fëmijë kam qenë edhe zonat për ngavim janë me tilla probleme. Edhe kam një gju gjithmonë ata pleqt e katunit kur bashkoheshin si fëmijë, që kanuni e jep drejtën deri në 7 breza mu hakmar hasmi ndaj dorasit. Mund të jetë, unë pra po tham se çdo kushtetut, edhe ajo po, mirë po deshta këtu të lidhem, të juridiku, të gjyqësori, çdo kushtetut, çdo çdo paragraf e ka edhe nga një, si të them, një tërthore që dilet jashtë asaj që është. Kështu që mund të edhe interpretohet në kanun që brezat, po mendoj, larg familjes, larg fisit, vetëm brenda fisit, që ka dilet jashtë fisit, nuk është e mirë dhe faktikisht bjen në gjak. Apo, absolutisht, po. A shkruan në kanon që fëmijët dhe gratë nuk duhet prekur? Nuk guxon. Kanuni i mbron, sidomos femra, e kom cek disa herë, në çdo intervju që e kom marrë. Femra në kanun është e shenjtë. Jo vetëm në kanunin e Lek Dukagjinit, po në gjitha, se ne kemi 5 kanune. Fëmiu edhe gruaja janë të shenjta. Ata nuk guxojnë. Unë kam dëgju shpesh kohëve të fundit në duket në Shqipëri është u thy kjo. Nuk e di, kohët e fundit nështë u thy përpara
përpara nuk është thy. Edhe kur ka ndodhur një vrasje, një krim apo një hakmarrje brenda fshatit, gratë e hasmit apo dorasit kanë dalë lirshëm sepse ka pas besë, gruaja nuk është prek. E vërtetë. Fëmijët nuk janë prek. Gruaja është e shajt. Çka ka ndodhur po të fundit se di, po. Jo, kam dëgju për njerëzve që i kanë thy këto ligjet kanunore në disa raste, është fjala. Shiko, kanuni në Kosovë ta quaj kushtimisht ka vdek në të kuptimin e përdorjes tina. Në Kosovë o më të madhe. Kanuni për mu momentalisht duhet të jetë një monument i unik, kombëtar edhe të vehet në për vitrina të librave dhe e ka vendin e vet aty historik. A mendon që ka në Kosovë ndonjë fshat apo e vend apo i zonë që shkojnë përsëri e vazhdojnë me kanon? Nuk e di, mund të ketë, mund të ketë. Në Kosovë sa di unë nuk ka. Nuk ka. Okej. Cila pjesë e kanunit, sepse ke thënë gjakmarrja është vetëm një pjesë e vogël, një libër. Cila pjesë e kanunit është pjesa jote preferuar? Diçka. Edhe shumë pyetje mirë, marrë se dashur më thuaj para të lut pjesë e preferuar të kanunit që ty të pëlqejnë, po edhe pjesë jo të preferuar që ty të pëlqejnë në kanun. Jo preferuar kjo që diskutuam deri tani. Kjo jo preferuar kjo. Po kjo është një ta quaj kështu një njoll që gjithmonë është mundu opinioni ta keq interpreton, ta keq përdor. Të preferume janë tash për shembull te Miku, aty ku fillon me nenin e parë në paragrafin e parë thotë shtëpia shqiptarit është e Zotit dhe e Mikut. Po. Ajo është alfa dhe omega. Kjo është alfa dhe omega, tamam. E kanunit dhe është ndër, mund të them, populli jon, kombi jon është ndër popujt që me zemër të hapur e pret Mikun, e pret edhe Mikun. Kjo është ajo. A beson që kemi halakët? Besoj si po. A beson që sot e presim Armikun në shtëpi nëse na vjen besë? Ajo duhet me do mos. Duhet e di që duhet. Besoj si po. A bojmë ose bojmë, se me dash duhet. Nëse Armikut vjen me besë normal, besa nuk thyhet. Realisht të shqiptarët është vërtet, po. Nuk thyhet, realisht. Amo tash pendojnë edhe besën. Tani vërtet pendojnë dorën me besë mbi kushtetut po të Shqipërisë të Kosovës. Mirë, po na rezultojnë që janë hajnat më të mëdha më që po ekzistojnë. Edhe pse pendojnë dorën që betohem. Që do punojmë me ndershmëri dhe me drejtësi në vendin tonë për kushtetutën tonë. Mirë po, politikanët fatkeqësisht i kena më të korruptuar se kërkush tjetër. Tash besa, a besë kjo kur e dorën në kushtetutë apo jo? Po. Ajo normalisht po. Edhe kur thotë betohem? Edhe ajo po. A është e kundërta asaj që po bëjmë politikanët, po marr shembull është politikan, e tash pyetja është që kur ta vush dorën në kushtetutë edhe të betohesh që unë kam me punu me ndershmëri dhe me drejtësi. Edhe me dalë në statistika apo ku diun në popull si korruptum në tana format, për mu besa bjen poshtë këtu. E tash me ardhë hasmi nder, e me ta dhonë besën, a ka mo burra që e mojnë besën fjolla? Unë mendoj, pra po kthena, unë në gjithë një flasë për kanunin. Po. Ata që bazohen kanunin, edhe në kuptimin e besës shqiptare, jo vetëm kanunore, por në përgjithësi, besa është diçka dhe më e madhe që se kanuni. E tash kjo, më falë që ndoshta s'është pyetje për ty, po kjo dora në kushtetutë që thotë betohem, a besa o betim, çfarë është? Betim, betimi. Ama besa e betimi janë bashkë janë ndome. Kanë ngjashmëri, por nuk janë të njëjta. Ama cila është më e fortë, betimi apo besa? Besa. Se betimi. Se betimi. Pranaj nuk po tregon edhe realiteti, apo betohen politikanë. Po, amo tash shumë mjotut betimit, pra betimi është betim të dyja do të mjotut. Të dyja do të mjotut. Amo ideja betimi kur betohesh në diçka është unë për vete më shumë se besës i friksohem se po betohem në Zot. Po. Unë besën e respektoj shumë, po Zotin nuk e la për besën. A e kupton? Zoti është Zot, besa o besë. Mirë po, mu vu dora, me thonë betohna, e me nadali korruptum, për mu bjen morali komplet këtu i besës edhe i betimit. Realisht, kjo s'është çështje jote, apo unë po e lidhi pak me këtë pjesë. Mirë po, do të me ditë që
Besa na mban, besën e kemi një diçka që s'e ka asnjë event tjetër, krenohemi me besën. A beson që më herët ndryshe u kanë që shqiptarët për një më shumë e kanë marrë besën, e kanë vlerësuar këtë koncept? Po, sidomos gjatë pushtimeve, gjatë kohës kur kemi qenë në thundrat e pushtuesve, atëherë ka pas edhe besë më shumë. Ka pas edhe kompakti. Na kemi rastin për shembull gjatë kohës në Jugosllavi 90, 97, 98, populli jonë, kam fjalën gjithë një për Kosovën, ka qenë aq kompakt, aq i afërt ndërmjet veti sa që gjithë e cili ka punu vetëm përgjithësi për çështje kombëtare. Nga vjen kjo prishja e vlerave shqiptare që besën e kemi pas me shekuj? Domethënë pse bashkë që tash në këto dekadat e fundit ka filluar më prish ky koncept? Sepse po e menaxhojmë veten, tash jena në liri, se kena stupsin të kryt. Tash po e drejtojmë veten, në vetë na din me boberllok shumë kollaj. Kanë dalë ta quaj kështu jashtë binareve ato që ka janë kanë edhe kanunore, pak më ndryshe që ata Altini e tha shumë mirë, dhe ka ndryshuar koha, ka ndryshuar po mendoj edhe teknika, besa edhe teknologjia dhe gjitha. Ja, po ligji tash realisht kushtetuta dhe ligji e mposhtë edhe kanunin edhe ne si shqiptari kemi 2 kushtetuta, 2 shtete për shembull, edhe kështu që faktikisht besa ka qenë ndër ato brumi i kanunit. Unë ty të uroj shumë për këtë punë që ke bë. Për mua është një vepër e shenjtë që ke bë, një punë e mirë që ke bë, edhe ta di për nderë shumë, ti ke vlerat tua personale, e ki besën, e ki fjalën, e ki gjitha, se të njoh personalisht e zotni burr. Vazhdojmë prej kanunin, nëse keni diçka më shtu për kanunin. Faleminderit. Për kanunin jo. Atëherë dalim pak edhe regjia na ndihmon pak në fotot. Përveç kanunit, cili dokument historik shqiptar është prej dokumenteve më të rëndësishëm? Për kanunin e di. Kem tash më varet edhe në cilin drejtim, kështu në përgjithësi unë i quaj këto perle kombëtare. Për shembull, kemi formulën e pagëzimit, që është shumë e rëndësishme për ne. Ndoshta do të dalin dokumente tjera tani tutje që nuk i kem ditë, pastaj e kemi me Sharin e Gjon Buzukut. Po, libri i parë shqiptar. Libri i parë i shkruar me shqiptar. Po kemi Kuvendin e Arbërit për shembull. Pastaj kemi Gjergj Kastriotin, Bogdanin, kemi rilindjen kombëtare, kështu që ne kemi vepra edhe veprimtar që më të vërtet e meritojnë edhe që ti mbajmë të përjetshëm. A keni mend me përkthy një dokument për çatyne që e ki përmend që tash? Apo kemi marrë me tjetër? Më thonë drejtën, marrësh mas kanunit, jo po frikohem, po me duket që nuk guxoj ta quaj kështu kushtimisht, që të merrem në ide për tjetër që qëllimi im është arrit. Unë unë e kam pasur edhe si vizion. Unë në Zvicër jetoj që 43 vite. Dini ju para kësaj teknikës moderne, në Bahnhofa kanë qenë gazetat, titujt e gazetave atje. Unë zbritja prej një treni, më prit ke atje 200 metra ekrani, edhe der Albaner Schlitz der Schweizer, Doppeljustiz der Schweiz, bla bla, dhe këso gjanash edhe me miqtë e mi që i kam dashamir shqiptar, e morëm vendimin që ta përkthejmë kanunin që nuk janë të vërteta këto që i kanë përdor. Merrshe gazetën sidomos s'pju epi emna, se nuk është mirë edhe mi etiketu, edhe pse i di nuk është etiketim, por edhe e hapshe gazetën, kur dilke aty për shembull 2-3 rreshta nuk ishin, ku ta di unë nuk di ke si ka shkru për kanunin e kështu me radhë. Do thot mas kanunit jam orientuar mas shumë të emon në përkthimin e literaturës, edhe në përgjithësi të kolegëve të mi, shokëve të mi, po edhe librave të mi, pasi që edhe jam antar i shoqatës shkrimtare Zvicrës Qendrore, unë vetë i përkthej poezitë e mia,
edhe i redaktojnë zvistrant, kështu që mas shumë të jam orientu kohëve të fundit në letërsi. Atëherë dalim pak të 4 veprat e fundit që i ke botu i dashur Vardhes. Kjo është rrugëtimi i mallit. Po, Me tregime patjetër. po, eset shkurta, tregime shkurta, po. Tregime të shkurtra nga jeta jote. Po, përgjithësi. Okej. Tregime të shkurtra nga jeta jote. Si ka mundësi, Vardhes, kjo tjetër është fjalë mbi fjalën. Këto janë kundrime letrare, aty ku shkoj unë edhe maj kumtesa dhe vështrime për autorët tjerë, libra tjerë kur promovohen, edhe i kom përmbledh gjithë aty në autorëve që kom pas fjalën unë, gjatë promovimit libra aty janë kundrime letrare. Fjalë mbi fjalë. Kjo tjetër është rënkimi i malit të femerisë time. Po, kjo është një përmbledhje poezish që më të vërtet ja vlen të lexohet, aty është në një mënyrë ta quaj kështu, janë kushtime persona dhe personalitete dhe familjarëve të mi që ja u kom kushtu, edhe heronjve të kombit që ja u kom kushtu në përgjithësi, po ka edhe është pjesa e fundit ajo ta quaj kështu si filozofike që dëshprimet mu ajo të besa që e cekëm aty une merë këtë libër, lexo edhe fjalët e tua që i tha mënyrën. Ai janë këtu. Po. Kush rrane kështu. Pra, tash Vardhes mos më thuj, më vunë në pozitë vështirë. Po, Se për besën ata se se ki më shpik, me as ti ason se kena shpik besën, për me të vunë në pozitë vështirë. Me pas shpik ti atëherë të kisha vunë, po se kena shpik na. Në pozitë vështirë më shtinë për me fol. A për me fol, ja, për me fol duhet me fol, se na për këtë punë jene. Vendlinja ime, eliksiri im. Kjo është ta quaj kryevepra e vitit, këto duket jeni edhe aktual këtu shoqata shkrimtare Zvicrës Qendrore, ku jam edhe antar, ISSV thirret. Kanë promovuar dhe e kemi ka botu Ksenia Lucern Klin, është në 2 gjuhë, shqip gjermanisht, citove titullin veç shqip, kurse gjermanisht është Meine Heimat, meine Eliksir. Mein Heimat, meine Eliksir, ja. Bravo. Po ka dole, ka lej gjermanishtën, më starin. Ka dole. Kjo është në 2 gjuhët, si zakonisht, po i kam veprat të cilat Ke dëshirë me i kuptu dhe shqiptarët edhe miqtarët. Po, sidomos gjeneratat e marashit e fëmijëve të mi e kështu më radhë. Bukur. Si ku e gjete kohën, frymëzimin për të realizuar dhe botuar 4 vepra mbrëna vitit? Vërtet janë botu mbrëna vitit, a këtu është punë po i ka dikon 3-4 vite që kam punu. 3-4 vite, mendova që brenda këtij viti thash. Po brenda vitit janë botua. Është punë ma e gjatë. Ku gjenden këto libra për me i ble shikuesit tonë që kanë dëshirë me lexu? Këto gjenden në ISSV apo te unë zakonisht në shoqata shkrimtare Zvicrës Qendrore i kemi te Ksenia do të thotë unë mund të unë mund mi bën porosit përmes emailit Vardhes Berisha gmx @gmx.ch edhe mund në ISSV është faqe aty ku jem na autorët edhe antarët e shoqatës, shkrimtarë jem në përgjithësi. Ne jemi 3, momentalisht është Rehana Doko, është djali e Bujar Berisha dhe une shqiptar, sa di unë, tjerë nuk ka. A kishe pas mundësi me ma lexu, të lutem një tregim nga ky libër, të paktën 8 nanas, nëse ka mundësi. Apo diçka sipas dëshirës tënde. Po muj të nanës. Dhe ndërkohë kam dëshirë edhe diçka gjermanisht nga libri me poezi. Po. Ose pe lexoj Nëna dritë të pashuar. Bashkë nanës, po ku e gjete bashkë nanës? Sepse nana është njeriu më i shenjtë, më i mrekullueshëm, që e ka besën, e ka tamam besë, jo që e kanë tjerët.
Nëna dritë e pashuar. Ajo ishte zemra që rrihte për të gjithë. Në një fshat të vogël, të heshtur në dukje, por të gjallë nga zerat e natyrës dhe dashuria njerëzore, rrite një familje në gjirin e një gruaje që dinte të ishte më tepër se vetëm nënë. Ishte nëna jonë. Një grua, një zemër që rrezatonte ngrohtësi për të gjithë botën përreth saj. Jeta nuk i kishte kursyer. Në rininë e saj, ajo kishte ëndra, ndoshta të thjeshta për botën, por të mëdha për një zemër të ndjeshme të krijonte një familje, të jetonte me nder dhe të edukonte fëmijë të mirë. Por fati se gjithnjë me gruan shqiptare i dha më shumë barë se premtime. Unë, megjithse isha i vogël, mundohesha ta ndihmoja aq sa kisha mundësi. Mbaja dru, mbledhja ujë, e ndihmoja në punët e fshatit. Nuk mund të bëja shumë, por ajo e dinte dhe çdo përpjekje time e shpërblente me një buzëqeshje që më ndriçonte shpirtin. Jeta e saj ishte përplot përballje. Burri i saj, babai ynë, ishte pothuajse gjithmonë në mërgim. Një grua që pa u ankuar përballonte jetën me një qëndrueshmëri të rrallë. Kur beti i gjatë dhe i vështirë i ndar nga familja për muaj e vite, e bëri që shtëpia të mbetej vetëm me një shtyllë, nënën tonë. Ajo nuk u ankua kurrë, as kur duhej të ngriste zemrin, as kur duhej të ngrihet herët në mëngjes për të gatuar, për të mbledhur dru, për të ndihmuar fëmijët në mësime. As kur dimrat ishin të ashpër dhe duhej të ngrohte dhomat me frymën e saj. Ishte ajo që na mësonte shkrim e lexim, që na edukoi, na tregoi rrugën e ndershme dhe të punës. Na mësoi të mos i lëndojmë të tjerët, por të bëhemi mbështetje për ata që kanë më pak. E kujtoj ende në mëngjeset e ftohta, kur na zgjonte me zë të butë për të shkuar në shkollë. Na vinte bukën në trast dhe zemrën në rrugë. Ishte ajo që më mësoi shkrimin e parë, fjalën e parë me laps e me kuptim, nën. Ajo nuk kishte kohë të ndalej. Jetën e mbante mbi supe si një barë që se rëndonte, por e përmbushte. Por nëna nuk u kujdes vetëm për ne. Kur agja ynë vdiq i ri, la pas vetes gruan me fëmijët e vegjël, pa përkujdese, pa krah, nëna joni hapi krahët si të ishin të saj. Nuk e bëri për lavdi, as për detyrë, por sepse në zemrën e saj kishte vend për të gjithë. Kishte vend për dhimbjen, për kujdesin, për fjalën e butë që të rinjallte shpirtin. Ajo i mblodhej rreth vetes me të njëjtën dashuri, me të njëjtin kujdes, me të njëjtin përkushtim. Nuk bëri dallime, ju bën nën edhe atyre. Ne u rritëm mua në mesin e bukurisë natyrore, ku zëri i se emës dëgjohej si një këngë në mes të pyllit, na ndihmonte të shihnim përtej lodhjes së saj, se gjithçka që e bente për ne, për të dhënë kësaj bote njerëz të mirë, dhe nëse ajo vetë nuk do të merrte kurrë ndonjë mirënjohje. Nëna ime më këshillonte gjithmonë, mëso biri im, mëso se dituria është krahu yt në jetë. Kjo fjali me ka mbetur skalitur në ndërgjegje. Sa herë më zinte mërzia, sa herë nuk më ecte dora në libra, ajo më ulte pranë sofës dhe me fliste me zë të qetë, por që hyn të thellë. Ti mos u lodh, shkolla është mund, por është dritë. Më mirë të gjersitesh në fletore, se sa të lëtosh me vonë nga besimet e jetës. Kur më në fund mora rrugën e mërgimit, duke lënë pas fshatin, livadhet, zërin e zogjve dhe erën e drujve që digjeshin në ogjak, me dhenë të ndarja me nënën, gruan time, djalin tim që e kisha lënë në gjep, motra dhe vlezër që ishin më të ri se unë. Nëna me përcolli, me lot në sy dhe me fjalët e saj që i ruaj në zemër si thesar. Kujdesu për veten birë, je i ri, bota është e madhe dhe plot ngasje, por mos harro kush je, nga vjen dhe çfarë ke mësuar në shtëpinë tënde. Por ajo kur nuk u nda nga unë. Isha larg,
i huaj, në një vend të huaj, por ajo mbeti pranë meje. Zemri saj në telefon me vinte si lutje, si urat, si frym që me mbante gjallë në ditët e vështira. Me thoshte gjithmonë të jemi kujdesshëm, të mos harroj rranjet, të kujdesem për familjen ashtu siç kishte bërë ajo. Mundohesha të ndihmoja sa herë kisha mundësi, i çoja dhurata, e telefonoja shpesh, e ndjeja sa më shumë i mungoja dhe sa shumë do të donte të më përqafonte. Por gjithmonë më thoshte të qëndroja i fortë dhe të mos harroj qëllimin për të cilin kisha marrë rrugën e kurbetit. Disa vite më vonë, një verë nxehtë e dogji ajrin dhe zemrën time. Nëna pesoi një sulm kardiak, ishte vetëm 51 vjeçe. Nuk e përballoj dot me lodhjen e jetës. Vdiq me mallin për të më parë edhe një herë. Nuk arrita t'i them jam të mirë, as të përkul kokën mbi duart e saj të lodhura nga puna, as t'i puth ballën që gjithmonë ishte përkulur mbi ne. E atë ditë qielli fshatit u ersua, edhe pse dielli përlonte, sepse nëna ime nuk ishte më, mbeta me fjalët e saj që më zgjohet në vetë si ze i përjetshëm, mos harro kush je, biri im. Dhe nuk harroj as atë, as fshatin, as ato duar që më rritën, sepse çdo gjë që kam bërë, çdo hap që kam hedhur, ka pasur në themel dashurinë dhe sakrificën e saj. Nëna nuk kërkoj kur asgjë për vete, gëzimi i saj ishte ne, suksesi ynë, qësia jonë, e kur ne buzëqeshnim ajo ndjenjë se vuajtjet e saj kishin kuptim. Sot që jam larg me thinja në kokë dhe me përvojë në supë, gjithçka që kam mësuar për jetën e drejtë të ndershme dhe të vërtet me vjen nga ajo, nga nëna që nuk pushoi kurrë, që nuk e ngriti kurrë zërin, por e ngriti gjithë jetën. Nëse një ditë dikush do të më pyeste çfarë është forca, sakrifica, dashuria e vërtet, unë do të përgjigjem thjesht nëna. Bravo. Shumë bukur. Na futen emocione me këtë tregimin e nanës së Bardhec. Fajtori e ti. Realisht fajtori jam unë, amo ti meriton që e ke shkruajtur realisht. Faleminderit. Edhe diçka nga poezitë në gjuhën gjermane dhe në gjuhën shqipe, të lutem, edhe jemi në rregull, po besoj që edhe shikuesit janë duke i shijuar këto tregime dhe poezi, e kështu që të dëgjojmë diçka në gjuhën shqipe edhe në gjuhën gjermane. Vendlindja ime, eliksiri im, ose në gjuhën gjermane, meine Heimat, mein Eliksir, është kjo që momentalisht është në shitje në ISSV. Eliksiri im, kushtuar fshatit tim të lindjes Dobërdolit. Me hije të pjegullave të rrushit, me diellin që rrezon ndryshe në atë vend, eliksiri im brillant që shkëlqen. Me merr malli për simfonin që ka kompozuar atje themëria ime me hapat e mi. Malli me merr për varret e për djepat, bia tokë ku shpirti e zemra ime niset shpesh. Ta gjej qetësinë, mallëngjimin, magjin. Atje zogjt ndryshe këndojnë. Ujrat e freskëta janë ilaç. Eliksiri im shpirtin ma mbush jetë, këtu ku jam larg teje, kaq larg. Rrushi me pemet që rriten me kujdes, frymëzojnë jehonat e një bote të re. Ajo është parajsa ime e vogël mbi tokë dhe biografi e të parëve të mi. Gjithçka rreth e rrotull saj e shkatruan barbarët, por unë në shpirt e kam mbjell oazën, thesarin tim të vjetër e të shtrenjët, që emrin ma ruan bashkë me rranjet, si që ruan kështjella e vjetër natën qytetin e vetë. Mein Eliksir, mein Heimatsdorf Doberdal gewidmet. Im Schatten der Traubenspergola, unter der Sonne, die an diesem Ort anders scheint, leuchtet strahlend mein Eliksir. Ich vermisse diese Symphonie, die dort mit meinen Schritten,
meine Kindheit komponiert hatte. Ich sehe mich nach Graben und ich sehne mich nach Graben und Wiegen dieses Landes, wohin meine Seele und mein Herz sich oft auf den Weg begeben, auf der Suche nach Frieden, Sehnsucht und Magie. Dort singen die Vögel anders, ist frisches Wasser Medizin, erfüllt mein Elixier, meine Seele mit Leben, hier, wo ich weit von dir entfernt bin. Trauben und Bäume, die mit Sorgfalt gedeichen, inspirieren Echos einer neuen Welt. Sie ist mein kleines Paradies auf der Erde und die Biografie meiner Vorfahren. Alles um sie herum wurde von der Barbaren zerstört. Aber ich habe die Oase in meine Seele gepflanzt, meinen alten, wertvollen Schatz, der mein Name und dessen Wurzeln zusammenhält, wie die alte Burg, die nachts in ihre Stadt bewacht. Shumë rime, shumë suksese, këto janë libra që i kam, po i maj se i kje bo ekstra, i kam me nënshkrim janë për mu, ja ku i kam dhurat prej teje, 4 veprat e fundit, faleminderit shumë i dashur Bardhez Berisha, ishte kënaqësi e madhe që ndam sot një intervistë së bashku, një promovim të veprave tua, kemi ardhur në fund të kësaj interviste, janë duke na shikuar miliona sushauer, në qoftë se i keni mesazh për ta dhënë sipas dëshirës tënde. Faleminderit, edhe ishte kënaqësi për mua që isha këtu në emisionin e juaj. Faktikisht ju e quani shtëpia diasporës, nëse edhe 2-3 herë do të marr pjesë, do të jetë edhe shtëpia ime, që jam bërë tash si me kon shtëpi temën që thot populli. Unë kam porësi të përgjithshme kombëtare, shqiptare, gjithë popullit. I lutem popullit, i lutem rinisë tonë, gjithandej, ku janë, që më të vërtet të ecin asaj rrugë të cilën e kanë trasuar të parët e tyne, sidomos pjesa e cila ka lindë dhe pas lufte, dhe i lutem gjithë atyre që kanë kontribu për çështje kombëtare, jo vetëm Kosovë, po gjitha troje shqiptare që më të vërtet mos ta humbin ato çka e kanë bërë edhe e kanë bërë për kombin tonë, për popullin tonë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit për edhe mesazhin në fund. I dashur Bardhez Berisha, ti the shtëpia jote, po kjo është gjithmonë shtëpia jote. Je mirëseardhur sa herë të kesh vepra, se jam i sigurt që frymëzimi jot dhe motivimi që ke për të shkruar nuk ndalin këtu. Sa herë të kesh nevojë për shtëpinë e diasporës, është edhe shtëpia jote. Kështu që të falenderojmë shumë nga zemra, unë dhe Marashi, të përcjellëm me duar të rokitje, unë big up von Andri!